Bismillahirrahmanirrahim, frymëzim për punë të mira. Lexova një status nga hoxha i nderuar profesori Kujtim Mirzo, deshta ta ndaj edhe me ju një pjesë të ajetit pra të surës ajeti 78 të surës Enbija. Wa auhayna ilayhim fi'lal khayrat dhe i frymëzum që të banin vepra të mira. Është fjala e, për pejgamberët e Allahut, pra dhe ne u shpallëm, u frymëzum atyne Ibrahimit, Isakut, Jakubit me bo punë të mira. Disa mësime dhe urtësi nga ky ajet u frymëzova nga ky status, status i hoxhës së nderum, andaj dëshiroj ta ndaj edhe me ju. Allahu na dhashtë sinqeritet në çdo gjë. Pra, mësimi urtësia e parë në një, e mira është udhëzim, hidajet nga Allahu. Që do thotë, çdo njeri që arrin me bo punë të mira, Allahu është ai që ja ka lehtësu dhe ja ka dhënë udhëzimin drejt punës mirë. Për këto duhet me falenderu Allahun Azze ve Xhel. E bone një punë të mirë, dije që Allahu ta ka mundësu, ta ka mundësu, thuaj Elhamdulillah. Mësimi i dytë, veprat e mira janë pjesë të misionit besimtarit. Besimtari duhet të ketë gjithmonë qëllim kryesor në jetë që të jetojë me punë të mira, të bëjë punë të mira, sepse kjo është rruga e pejgamberëve të Allahut Azze ve Xhel. Bone mirë, pejgamberët kanë bo mirë. Bone mirë e ki ndjek rrugën e pejgamberëve dhe model i kemi ne vetëm ata. Mësimi i tretë, mirësia është shumë lloj. Fjala el khairat përdoret pra të mirat është shumës. Kupton e, ka kuptimin çdo lloj mirësie, adhurim, ibadet, sjellje, e të mira, ndihma ndaj tjerëve, drejtësi, butësi, bamirësi, humanitet, solidaritet etj etj. Mësimi i katërt, lidhja me Allahun është përmes punëve të mira. Sa ma shumë të punojmë për të mirë, aq më shumë afrohemi te Allahu. Pra, bon mirë, je afër Allahut. Pastaj, e fiton kënaqësinë e Allahut. Pra, veprat e mira duhet të kërkohen edhe me dua dhe me lutje, me i thonë Allahut, o Allah, ma bo të mundur me bo punë të mira. Kur Allahu don, ta mundëson me bo punën e mirë. U frymëzova nga statusi i hoxhës. Kujtim? Desha me nda me ju? Allahu e shpërbleftë për këtë status që na frymëzoi për këtë veprim dhe dëshiroj që kjo kjo video të jetë frymëzim për mu dhe për ju që të bojmë punë të mira. Allahu na mundësoftë. Allahu na lehtësoftë punën e mirë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.